Vilazim, dushme ma kry një punë. Është rrezik i madh për Stone Castle. Doj që me këtë do të kemi sukses. Faleminderit, Bob, për këtë mundësi të re një. Më të gjitha. Apo po është kjesë e juna? Me në u bashkan gjitë ekipit. E kuptën se kam të vështirë me të dhenë atë që e kërkanë. Nuk muj me jetu ma në këtë tjera. Qka po duke ty vetja? Prët! E marrë të okay. A budba! A budba! Suar, suar! Jetë të shtak për tacë! Qka? Qka ta shte, cia, qka? Gjone! Ti po menon që jam të shtaka? Preta e shetë.